Vjojnë aktivitetet në kuadër të fushatës kombëtare të leximit të takimit për një libër, njësoj aktivitetesh që organizohen nga Ministria e Kulturës në të gjithë vendin dhe që kanë në fokus afrimin e të rinjve me librin dhe moslënjen pazore të tij, ku vjetër e një përkushtim më ndaj rrjeteve sociale. Kjo nisëm bëhet për sensibilizimin e brezave shkollor për leximin dhe për afrimin me librin sa më tepër. Është një nisëm që ka një nisëm marë kombëtare dhe që konkretisht qyteti jonë i është përgjigjur mjaft mirë me aktivitetet nga ma jetiket nga ma të nërshmet. Bëhet fjalë për autorët e qytetit Shkodrës, gjithashtu edhe për autorët kombëtar. Në aktivitetin e rallës të organizuar në biblioteken Marin Barleti të qytetit të Shkodrës, ishën të pranishëm zënës të shkollës Handi Bushati.